Afrohet Oguns. Sadriu, edhe njerë për Oguns, është një top i mirë me në zonë. Pasimi ti në qendër, çfarë shansi, nuk mbrin Ramusa nga plani dytë kjo tentativ. Përfundon jashtë. Jakub Berishës. Thaçi goditja, super gol! Minuta 22, një mjeshtëri ndër prerjeve. Dhuron golin e përsis për Gjilanin, Armend Thaçi, minuta 22. Super gol nga Armend Thaçi. Sadriu me pasimin, Ramusa për te Berisha. Në kufit e zonës, Jakub Berisha provon goditën, devijot, mundësia është për Oguns, 1-1. Banazon Feriza, minuta 20, realizon Ade Oguns. Nuk arriti ta largon të rrezikun mbrojtja e Gjilanit dhe i ndëshkon Ade Oguns. 18 minuta zgjatje e përsia e Gjilanit nga i super gol i shënuar nga goditja lirë prej kapitenit Armend Thaçi. Alban Shabani. Pasimi në thellësi, Oguns e ka gjetur topin përpara. Goditja e tij ndalet, çfarë shansi ideal për të marrë kryesimin skuadra Ferizajt. Minuta e 54. Morina, pasimi për Armend Thaçin, e kthen ai në qendër, çfarë gol i bukur, Senad Jarović, minuta 60, i 11 gol sezonal në Super League për Senad Jarović. Gjilani e kthen avantazhin. Super aksion ishte. Pas golit në pjesën e parë, Armend Thaçi tani asiston. Kontrollon orën e tij, gjyqtari dhe mbyll ndeshjen Gjilani, poshtë 2-1 në udhtim Ferizajn.